Qyteti i bukur i Krujës vazhdon të ruaj me fanatizëm të bukurën, të vjetrën dhe tradicionalen, të ndërthurura të gjitha së bashku. Edhe pse tashmë ka pak artizan, mjeshtra të punuarit me dorë, sërish duhet thënë, për fatë mirë, kemi ende të tillë, të cilët do të na mësojnë disa sekrete se kur e ka nisur pjesën e fushës së bukur të punuarit me dorë, pjesën artizanale, dhe konkretisht zonja Dëshira Maja, e cila tashmë prej më shumë se 40 vitesh punon qilim në Tezgja. Ne do të mësojmë më shumë, ndoshta edhe disa sekrete se si punohet në Tezgja me zonjën Dëshira. Më ndiqni. Dhe ne sigurisht zonjën Dëshire nuk mund ta gjenim përveç se në punë, në pjesën më të rëndësishme, duhet thënë, të ditës së saj, duke qëndisur punuar në Tezgja Qilima. Zonja Dëshire, mirë se u gjetëm fillimisht. Mirë se ardhe. Do të shkëpusim për pak minuta nga dashuria jote më e vjetër, duhet thënë. Zonja Dëshire, unë jam shumë kurioze të di kur keni nisur të punoni në Tezgja. Në Tezgja unë kur marova klasën e 8, mamaja ime, njerëzit e mi më futën në punë, atëherë ku isha 15 vjeçë. Dhe që mësova zanatin për 2 muaj, 3 muaj është mësu zanati, me gjithë shpejtësinë. Si të dukej në fillim? Si, jo, unë kam pas shumë qef, që moshën 15 vjeçë, unë e kam pas shumë qef. Se kisha një njëri që ka vullnet, për atë punë, e mësën shumë mirë. Është e vështirë të punosh në Tezgja, ka sekrete, çfarë të këshilloni fillimisht në hapat e tu të parë, kur e ke nisur? Në hapat e parë, ka e qikat e vështësin e vizatimi teknik, ka e qik vizat, kur të fillojsh të hapë dëndësin, kur të fillojsh bësh modeli, si futët aja fia e leshit, ke goja, ka e qik vështësin, po e patë me pasion, me që asin njësë është e vështirë. Zonja Dëshira, si ka ndryshuar në vite dhe pjesa e Tezgjahut, materialet, i mban mend fillimet e tua krahasim me ditët e sotme? Ka ndryshim në teknologji apo është e njëjta teknologji? Jo, është e njëjta teknologji, as me leshin nuk është, është e njëjta ai lesh, po është e qikë se në komunizmi, në kohën e komunizmi, kur kam qenë nxanse, ishte mushja me shullë. Shulli, ishte me shull dhe kishin aparaturat e veta që ne tani e bëjmë vet endjen. E kemi mësu endje si gjade. Pra, është zëvendësuar shulli me... Shulli me endje dhe është, ajo ishe me metrash të gjatë, kjo është me metrash të shkurte. Në rastin konkret të gjetëm duke punuar një qilim, apo jo? Pa. Me përbërje kjo është lesh, pambuk? Kjo qilim është një qilim që ka arë me porosi, ka sjellë një emigrant nga Gjermania, ka sjellë modelin, jo se është e traditës, e ka bërë si mas ambientit të shtëpisë, e ka zgjedhë me anë të kompjuterit, nuk e di, ma ka sjellë me vizatim, dhe unë e kam zbatuar bastasi. Në fillim bëhet endja, endja bëhet, duhen 3 veta, njëri është këtu, tjetëri është atje, tjetëri dhe nga mrapa, që të bësh endjen e këti qëllymin. Ky është e përbome nga pambuko endja, mbushja është komplet lesh. Janë modele tradicionale, moderne, si ndahen? Po, këto janë modelet, ka më shumë punohet me tradicionale, modelet që kemi punohet për eksport. Po, një klient e kishe gjetë me antë lëvistës, nuk me lëvistës, edhe me kasë, i ka pëlqyrë ngjyrat, sidomos, edhe e ka bërë. Përmend pak më parë ngjyrat, pra edhe leshi është me ngjyra të ndryshme, i bardhi, kemi... I zeu, i kuqi, jeshilja, janë shumë lloje, janë një të kuq, ka mbi 35 nuanca. I zeu ka 8 nuanca. Ka variant si mas edhe janë me numrat. Është e vështirë ti sigurosh materialet? Ja. Tani ne kemi fabrikën në Vlorë, atje kur furnizohëm vetë, ka pasi qikë vështërsi, tani jo. Është fabrika që është hapë. Biznesi vazhdojnë baras. Si për mu, si për atë personi që punon me leshë. Dëshira, përmend dhe pak më parë që duhen disa persona. Tregove dhe vendet, pozicionet që duhet të qëndrojnë gjatë kohës endjes. A janë këto persona unë të gjitha vetëm të duke punuar? Jo, unë vetëm e familjen time, burrin, djalin, vetëm familjen time. Pse, është një tradit në zhdukje, nuk ka interes? Jo, tani nuk ka fare, lese gjithë se kush më pronën e vetë nuk të vje kush. Ama, që të vi
një nxënës e re, ose një gvajzë e re, nga shkolla, se i ka marrë vetëm shkolla, po edhe zanati ka të bëjë, se pa zanat, s'ke, nuk ka jetë. Po, vërtet. S'ka jetë. Ama, që të vi, nuk kanë interes fare, sepse fakt, për 1 m² është ta ditë, ama dhe t'i vestoj edhe dikush. Po si vestoj, qeveria, bashkia, kush doj qoftë, që për vajzat e re të hy zanati punë, është dhe stabilimin timit. Fe 7 ditë për 1 m². Sa duhet për ta finalizuar një qilim të tjilë? 25 ditë. 25 ditë. 25 ditë. A ka sekrete dëshira të realizuarit të qilimit me dorë? Ja. Qëfar duhet kjenë këtë? Absolutisht, asë i sekret. I njëri që të vi me mësu, ja mësu me gjithë shpirë, po asë i le sekreti s'ka. Sa mund të jeni zonja të tila në kruj që punoni? Mund të jeni gjithë se 10 vetë, 10-15. Nuk mund të përcaktoj se drejtë qepin e më shumë. Po në pazarin tonë, ne 7-8 vetë jemi këto në pazarin tonë. Kush të regon më shumë interes të pjesë artizanale? Vendasit, turistët? Vendasit i herë kanë interes të anikë që ka hy, jenë bo këta papa fingë e të gjëre, është vendasi, po të hujt e vlerësojnë e prapë në më shumë. Pra, e vlerësojnë më shumë, do të që ata e blenë më shumë, kush i blenë më shumë, kush i dojtë të ketë në shtëpitë të tyre dhe të ruaj si vlera? Si vlera, ata që kanë punu, si do mos në artizanatin tonë, e blenë edhe në onat e prindit. Ama, edhe të hujt, ambasadat, punosit e ambasadat, njerëzi që janë një shtetit, shqiptarë, për shemo, vinë e blenë i qëllë. Se kjo qëllim rëndë 200-300 vjetë, 100 vjetë. Vajzë si e mbanë. Ke një qëllim që ke prej më shumë vitesh? Po. Sa daton? 200 vjeqarë. 200 vjeqarë. Ta shohim? E keni trashëguar në familje? Jo, në familje ka pas dikush shumë vjeqarë, dikë ka e kanë. Dhe është trashëguar? është trashëguar dhe e kanë sjellë këto kjo. Ta shohim. Kjo është qëllimin 200 vjeqarë, do të regoj sekretet e këti qëllimi, që në kohën e për para është bo India me lesh, jo me pambuk, sepse edhe këto modele nuk kanë qenë në kur kemi qene duke përnuar, kur më ka erë kjo qëllim për hetë parë, unë jam gëzu dhe e kam dzirëve tani këtë model, dhe e kam... E ke riprodhuar, pra riprodhuar e bënë vazhdimisht. E kam riprodhuar, pra se është një nga modelet që edhe në muzeumin e Krujës, është kjo lloj modeli, është bi 200 vjeçar. Si është ruajtur kaq mirë? Kjo është ruajtur, nëna tona përpara e ruajshin me gjeduhani, me barmole edhe me capu me erë. Capu ku tjetë detergjenti më i fortë. Më i fortë. Ose parfumat, ose gjitha këto ruhen mbas që të ruhet leshi. Pra, qëllim dy shekullor, edhe... Do të regoj edhe një tjetër, një model, që ne këtë modeli në komunizmin e kemi thënë modeli 100 e nish. Po kjo është... Nga qëndisjet, endjet, nga... Edhe kjo është, i thona ne, me kokë shqiponje, model antik, shumë vjetë. Pra janë simbolet të tila që gjende në... Gjitha, po, në pazarin e vjetë, në këta që lyma këtu janë. Përgjithsisht janë simbole që simbolizojnë diçka, janë nga dëshira vete, artizaneve që kanë punuar. Kanë qenë përpara të artizanën, se ne kemi pas një byro që qitë modelet edhe na transmeton të punëtorve. Dhe tani, edhe sot, këto modeleja, edhe në kohën e komunizm, edhe një kjo model, do të hapë dhe këte së shumë. Ky sa vjeqar është? Ky është modeliri. është modeliri. është model, është me lule. Për hapim gjyps. Është një nga modelet më i bukër. Po, më të bukëra pse më të bukëra? është i bukër se është me lule. Ka dhe me lule që kanë qenë ndërkohës 200 vjeçare, do të atrikoj, po këtë ka lule në kisnike. Këto i mbaj mëndë. E që në karakteristike të qilimave të tim. Kjo është që lymë paje, është për gotë që martohet. Prindit e vetë e kanë pas tradit gjithmonë që gjithdo vajtë që martohet në atë familje, janë të dëtëm. E ruajnë akoma këtë? E ruajnë, disa, jo shumë, po kjo është pajnuse. Si kjo, ka bëhe dhe dy rrugica, ja ku i ka dhe rrugica, do t'i tregoj dhe rrugica. Po. Kjo është pajnuse.
Fajn. Ndërkohë, përmendë pak më parë 200 vjeçar, dy shekullor ky qilimi. Edhe ky është dy shekullor. Cili është dallimi mes? A kemi tjetër? Dhe ai është 200 vjeçar. Këto janë me motive kosovare. Ku dallon njëri nga tjetri? Me motive kosovare. Po, që kanë qenë motive kosovare. Po. Ja, është dhe ky 200 vjeç. Fantastike, dhe ky vjesh zakonisht shumë ngjyra edhe kombinimi, punimi, perfekt. Dhe leshtat e kohës përpara i kanë pas lyr vet. O me likurën e qepës, me likurën e arrës, me gjitha llojet e ngjyrave i kanë pas lyr vet. Kanë rezistuar kaq shumë në kohë. Shifta mbaj që kanë një shif. Fantastike. Se kanë që lymat e kohës e verit, po. Sian, tjilë. Me këtë lojtë është shumë e trash. Si dalohen, kërë kemi një qilim original dhe... Pa dalohet pra nga India. Unë për shumë nuk mund të dalohet. Ti e dalohet, unë në një qilim, unë i thëmë si kur punojmë sot. Që punojmë sot, edhe këto janë të trash, a një ti trash si është, ama kjo India vetëm për këtë... Dalohet kërë është original dhe imitimi, apo që janë të importuar edhe kërë nuk është... Dalohet për shumë se India me lesh, ndryshon me Indian me pambuk. Do të shohim ndërkohë edhe rrugicat që përmendë pak më parë. Po. Kjo është rrugica para krevatit, që ja ka bërë. Kjo është e njëjta familje me... Po, po, e njëjta. Të madhe. E ka bërë vetë me këtë ngjyra, që unë e kisha, e kam bërë në të voglat, po jo me këtënë. E ka bërë me kuqin të vra, nuk e do të kuqin të fort. Po. E ka bërë të kuqin më të vratë, që ma sa mbjetë se kishë një ufle mobilje, dhe i ka bërë më basa. Edhe për ta kombinuar. E ke trashëguar diku dëshirë? Ja, unë kam dy djemë fatkesishtë, dy nusët janë me shkollë. Dhe nuk është se kanë shumë dëshirë për të përfshirë. Ja, njënën më fëshirë, në kam pa fiu ala, po njënën që e kam, ja. Nuk ka dëshirë të përfshijet. Unë jam shumë kurioze të di edhe se si funksionon, do shtë ajo i gjithë të procesi, sepse duhen ditë të tëra për të parë, se si finalizohet. 7 ditë një metrë katëror, duke punu 8 orë një përsan. Kjo është model shumë, model antiko është edhe kjo, po e kemi bo me ngjyra, që tani kanë fillamin e ngjyrave, kanë bo grien me të verë, kanë bo... Zgjedh vetë modelet, i shikon nga të smohesh nga modelet e vjetra. Ja, unë i zgjedh edhe nga modelet e vjetra. I përshtas, i përshtas dhe vetë. I bëjë pëse kërë dyqanim dhe i modifikoj vetë modelet e qëllimat. Dhe i bëjë me pas janë punën time. Janë më shumë të prirur drejt tradicionales apo moderne, apo dhe ndërthurje në të dyjave? Ja, më shumë janë këtë tradicionale. Kuqe, zeza e barra janë edhe jeshili ushtara. Ama ka hy edhe kjo, lotë, grija me të verdhën. Grija me të verdhën, edhe kjo është kombinim shumë i bukur. Dëshira do të nga tregosh ndërkohë se si procedohet edhe dë rëmbim pak në thonjza momente nga krijimtaria jote. Unë do marrë dhe këto velenca, velenca të punohën në të zjaun tim. I punon vetë edhe këto. I punoj vetë dhe janë komplet lesh dhe i bëjmë gjitha lojet e modelve, e bëjmë motive, pa motive, si t'i kërkoj klienti, lirësho, dhe janë me eqime në një centim, në i fejsh i hëjdhim 8 fije lesh. Në një centim, 8 fije lesh. Edhe kjo punohet në tezja? Në tezja hundi. Sa punohet? Pra, qëlimi, si gjadja? Punohet qëlimi, si gjadja, velenca. Me një tezja, i një ti tezja, punohet edhe pëllhura. Unë nuk e punoj pëllhura, unë punoj këto, në të zjanë tim punon këto. Janë teknikat të ndryshme, njëra shme vështirë, si sa tjetra, si janë të ndara? Jo, jo, i zana i njëta indio është, i njëta metode puna, si për qëllimin, si gjadje ka më të dendur dëndësin, velencija ka një me një me qëllimin, nuk është problem. Ne tërkodo të ashojme dhe momentet të punës, do nga të regosh ndoshta disa sekrete, ulemi dëshira. Na shpikoj dhe se si grupohen këto, si ndajnë, për shumë hapsirat këtu. Si e bënë të logaritjen? Logaritje bëhet që dhe kur ta fillësh. Kur ta fillësh, vizatimi dhe dahen me njërë të barabartë që kur të vi modelit të jenë simetrik. Si nga kjo anë, edhe nga jo anë. Dhe dahet lullja tjetër. Si nga kjo anë, dhe tjetër dhe nga kjo anë. Këto danë si mas modeli që ka si klienti. Në klienti kërkan, du të bardhi, kjo normalisht, me vizatim ka arë gëria, e bardhe,
e erta, e zeza, pa? Edhe grija tjetër. Klienti e eliminoj grijen këtu, e futi ke kjo anë, dhe në vend të zeza futi të bardhin. Po ti vetja këtu, për shumë, si e bën ndarje? Ato ndarën, si mas modelit, si mas vizatimit teknik. Pa. Edhe numrohen. Si e logarit ti tani këto? A, i numrohen me kuadrata, si mas modelit, për shumë që e ka, për shumë 20 finje. Filon nga këtu, dhe vjen duke logarit 4, 4, 4, 4, e në numrohen 15 kalesa dopje. Në këtë kalesat e dopje, logarit se sa një po një jo, një po një jo, që del modifikimi një modelit. Sa orë në ditë? 8 orë punoj. Po në këtë dyqanin tem, unë punoj gjithmonë, se unë i shërbej dhe klientëve, dhe unë bëj 8 orëshin e punës. Ta shohim ndërkohë dhe se si procedohet, se jam shumë kurioze të di ciklin e punës. Ja. Kur thona ne kalesa dopje, duhet të hidha në 8 finje. Dopje sepse janë pranë njëra tjetrës, janë dyshe këto. Dyshe. Edhe 4 e 4 e 8, i thona dopje. Këto përdojë, që lymi përdojën nga të dy anët, nga të dy anët, këto finjet pastrohen, pastrohen, edhe del puna si para mrapa një loj. Po pjesa mrapa tani është funksionale për diçka? Po, ajo pjesa mrapa vjen, marohet kjo qëllimi, si përbon edhe dy rrugica tjera. Po si ky, se model tjetër, ose flamur amerikan, që atu është e bëhe? Po, si pas zgjedhje? Si pas punët që kam onë. Në qëfë se kërka dy rrugica, i bëjt e dy rrugica, ose i bëjt për dyqan e leja aty. Për qëfë se mund kanë kërku flamur amerikan, unë dhe të bëjt flamur amerikan. Pa, sigurisht. Pa. Shqiptarin e në amerikani. Me leshin e trasht, ne punojmë qarapet. A, oke. Nuk i punojon. Por që gjithësi janë funksionale për... Shdoj gjë, një fije lesh nuk shkën ka. Nuk shkën dëmë. Sepse, që lë leshi shumë i trash nuk futet, se del me dëmarë. Kurse, une e daj, e seleksionoj, e bëjt që rapi. Ka një pjesë që është me vështirë gjatë procesit? Ja. Ka modele shumë vështira. Ta shmë prej më shumë se 20 vitesh, apo jo zënja dëshira? Unë kam 27 vjetë. Gati 50 vjetë? Po, unë kam 27 vjetë, që moshën 15 vjetë. Ky është artën vetë. Êshtë vërtet. Artën vetë, lumë kushtë e mësën, mira e që o të humë. Më vjerë shumë keqë ka janë se, lumë kushtë e mësën, unë me jetu jetohet, ama më pasërë, më pasërojnë. Janë më shumë kuriosë, për shumëllë, vetëm për të blerë, po edhe për të parë se si funksionon. Vinë, qëndrojnë të shohin edhe mahnive. Se shqiptarë, paka shumë kanë qenë nana tonë, gjithë kemi pas vlora, gjërë kastra, këtë kanë qenë me artizanat. Ama të huj, janë shumë kuriosë. Knaqën, e në nuk pranojnë me e fotë asë në qanë, e marim dorë, që që si gjithë e gjithë dorë. Tani pasi e shkuputa atë, si bëhet kalimi, ja? Nuk është, marohet pini, futët pini, në atë vend kur ka marohet. Kur ka mbaruar, pa. Dhe në gjeshët dhe nuk prishët. Po kjo që mba në dorë, kjo është? Kjo të fuku për rafjen e punës. Pa. Kjo të fuku që rifët punë, pak te nuk bëtë asë nja, pak te. Se kurse me bëtë, te bëhat. Sepse do të është mi kërnis, kash, e bënë, edhe puna me dërë. Me dërë bëtë edhe. Jo në të voglë, të petë të voglë, bëhet. Ama, pak të jo. Kjo është baza. Êshtë nga metët e domosdoshme. Kjo është baza, si domos kjo. Unë shohë që përdorë edhe këmbët gjithashtu, sepse artizanale... Në lani për hapin e gojes, bëhet kërzimi i fibe. Pa. Bëhet edhe lishtë. Ka shumë punë, një ditë shkën me endjen, duke bo endjen, likon, lidhjen e makalarve, lidhjen e... Pra e në proceset të shkërputura? Pa, në proceset do të bësh ata që të fillesh endjen, që të bësh... Pra do të duen dhe 25 ditë që të përfundosh, komplet 25 ditë. Ta finalizosh, komplet. Se 7 ditë dërnimet e 4. Ka rase që marot edhe më shpetë, ka rase që marot edhe më vanë. Por baza është 7 ditë.
Zonja Dëshira, unë tani do të lë të vazhdosh me krijim të arin tënde, të falenderoj shumë, të lumshin duart. Faleminderit. Ishte një kënaqësi e jashtëzakonshme për mua dhe shpresoj të vazhdosh të krijosh dhe të realizosh qilime të tillë të mrekullueshëm për shumë e shumë vite të tjera, por gjithashtu edhe pse jo të kesh trashëgimtar të këtij arti jashtëzakonisht bukur. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë dhe punë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit.